nuk pafshin fat mirë. Një tjetër lulzim. Do një tjetër bëj kurse tjetër. Si mirë se erdha. A je mirë? A u dalën apo? Ja nga çik. Tjetër. Mirë do vaje. Ja, çaj. Mirë, më shoj. Mirë. Si e lë? Shokën projektus, lulzim luari. Pse ka që ngutur, miri? Do bëj dhe një rrugë, Rudin. Prap në Durrës? Prap në Durrës, kjo është puna jonë. Si që ke nisur ti, do ta marrësh një ylltar. Ja, moj, përka këtër. Mire, mire, po t'gjof të Rudin. Urdro. Mos e pej një për tefi nëse dali unë këtej. Këtej kaluan të dy. Je edhe këtu ti pal. Po inxhinier. Po sa herë të kam thënë more djalë të vesh të pushosh. Po do të mësojnë këta apo jo inxhinier? Më e vështirë akoma s'ka filluar. Mos harro tunelin. Po. Unë dua që sektori ynë të mos kritikohet. Se vetëm ti do na nxjerrësh nga situata? Ë? Mirë inxhinier. Dëgjoj pal. Mos më thirr me inxhinier. Në emër të thras ashtu më thirr. Po si më thon? Inxhinier për te. Çto ndjen? Mirë. Mirë. Jimi, Genci. Urdhë. A shikoni këto? Kanë filluar të dalojnë defektet në tegelat e makinave. Hegimi, ç'na thua? Shoku inxhinier. Hë. Ja, kjo këtu. Po. Nuk është shumë rregull. Po, ashtu. Po ti gjens. Ja, edhe kjo këtu inxhinier. Po. E shikon pal. Kjo këtu nuk është diçka mirë. Mirë. Vazhdoni punën. Në një verga shpia ke marë, po, si janë mirë. Gjyshit bën shumë të falë. Po tjetë burë inxinjeri vjen me gjithë familje këte nga bjeshkët dhe bën lejën e zakonshme. Ka drejt gjysh i parë, po shi bësh punës. Dërguam një fletë kalandrojt rishtas. Pse? Sepse ishe me defekt. Propozimi që e Nikolës dhe mua mu duk me vëndë, ja pash skizën. Kanë filluar të ledzojnë projektet dhe kjo është gjë shumë e mirë. Shoku Dali! Ore po qieti aeroplan, kur vati kur ardhëm, dërba. Tani sa erdha. Ju asolla projektusin që pristit. Shoku na gron? Jo, atë quhen lulzim. Duhet takuar. Mirë, shkoti, për pak vim dhe ne. Inxhinier për tefi. Unitari. Lulzim Luari. Njësar dhe Lulzim. Urdro, ullë. Falem në rrët. Shoku agronim ka folur shumë për ju. Me agronim një e mirë. Kemi punuar bashkë në disa hidrocentrale. E fejuara. Studente? Jo, punëtore në nërmarin artistike. Po ma tesër, sa të mëroj punë për këtej. Ajo dështë mi të një letër për ju. Mos ma vononi burin se kemi pas fejes të gjatë. E zbam më ujpi lafi. Njëse erdhë një. Njëse gjeta. Dali Bulko, brigadieri ju. E kush nuk e njetë deputetin e hidrocentraleve? Juni, pal tjetëri, saldator. Gëzohem pal, me siguri jeni vendës. Nga valasin, nga bjeshkët. Dhoma, mirë inxhinier, a? Shumë mirë. Por do jam, takon mu. A shiko, sa ti esh këtu, je mik i yni. Me gjithë të cigarën po të më. Mirë, da rrali. Po për keni arë më safir, bre. Mirë, mirë, tani vrapë në klub. Shoku Dali, ka ndalë do libra të reja. Shko, shiko librat.
Mirat. Erdhe tamam në kopal. Po, më thanë se kanë dalë libra të rinj. Urdhra. Edhe mua një. Faleminderit. Kemi pan. Isha me inxhinieri, ka ardhur për projektin e tubacione. Ditën e mirë. Kusurin pan. Mos haro të enten, ditëlindjen e vajzës. Po, më tha dhe për tefi. Hajde, ditën e mirë. Mirë ardhsh. U bëra vondrita. Ti sigurisht do vish më shpejt. Pa tjetër. Miru pafshim. Mirë ardhsh. E inxhinier, po shef? Që e ka rritur diga bërë sa një mal. Mire, e inxhinier. Një mal i tërë. Kurse, më kujtohet 7 vjetë më parë. Këtu nuk isha sruk makine. Edhe bukën e silnim nga qytetin me mushka. Nërsa tani po në tërketën të turbina. Dy pik të dit e një. Dy pik të të dy. Baruam shoku lulzim. Pikrisht, sak. Edhe ju po i marrni inxhinier. Pa tjetër, zana. Të do mëndon tubat e qelikut, prandaj duhet saktësi e madhe. Ashtu është. Kujdes ti e masë nga dogjët. Rua ju nga gjithat tjera, sa to përvlojnë. Inxhinier, ju fut e valës, ha? Hajtë shkot në barë. Faleminderit, pun të marë djemë. Tu një tjeta. Falë, musë bonon bromje. Jo, jo, nuk do vonohem, se kush e duron dritën pastaj. Paska e së puna mjeshte, për kujdes se dogjët dë njënë. Kiloni ti pastroni që sot. Dakor, inxhinier. Miso. E lulzim, për tef, këtu sapët vendosen 3-4 segmente duhet bërë më njëherë betonim. Ashtu do na pengohet procesi saldimit, inxhinier. Të paktën në 7-8 segmente. Kështu që saldatorët nuk do të mbasin kohë duke pritur betonimin. Më falë për tef, po unë nuk mund të thyej normat e parashikuara nga shoku agron projekt. Me gjitha të, projektet në duhe shpejt. Po projektet janë. Unë do të bëj vetëm kalkulime, logaritje e kas. A herë inxhinier logarit, se ne duham që kjo të bëhet jo vetëm sa më shpejt, por edhe sa më lirë. Po pse ne jo? Shoku Dali, po? Unë mendoj se një vepër si kjo, shpenzimet nuk duan shikuar askush. Por qun, mos ta dëgjojnë punëtorët se na gjejnë belaje pastaj. Betononi si për tavanin. Ashtu. Kam lexuar një material në gjuhë tuaj ku thuhet se këto makina japin fund të nxisë ujrave në thollësi të malit. Aha. Na ka rastisë u shpesht injektojmë sasi të pallogaritur solucion çimentore në të çarat e malit. E po në fund fundit pa këto makina të mëdha dhe të fuqishme, as që mund të mendohet ndërtimi i hidrocentraleve. Ku ka arritur shkenca, teknika, ha? Po, s'nuk ka pjellë më në njeriu. Megjithatë inxhinier, tek ne, hidrocentralet i ndërtojnë zemra. E djerë sa e mira një. Ashtu. Po. Ajde, ajde, të tregoj. E shikon atë shtyllë tensionit e lartë, vjetë të fani e shkulli. Pra përmbytje. Ne mjetë e teknike kishin plot, po ato nuk i ngjiteshin dot malit për pjetë të ngrirë me aku. Pra njerëzit ju qepën në shpatit. Usullën të gjithë, militar, me thonjë si të në fjales, dhe ngritën shtyllën.
Pra njerëzit shpëtuar në vepër. Shoku dali më falni, ju më keq kuptuat. Ti me siguri ke dëgjuar për to. Por ne i kemi jetuar ato ngjarje, prandaj i kujtojmë dhe flasim me emocion. Inxhinier, përfunduam. Këtu i keni gjithat dënat. Këto këtu janë galerisa. Po. Mirë. Faleminderit, Zana. Nuk do shkojmë ke drita, inxhinier? Te drita. Nuk do shkojmë ke drita? Shkoni, shkoni, unë do të vim më vonë. Miropafshi. Miropafshi. Ditën e mirë. Shëndet. Mira, do më bësh një ndër? Dua një direkt me hidrocentralin. Të shikojmë kërkesat njërë. Me dursin. Ke fat, Blerta, vetëm një lajmëthirje që nga me hidrocentralin. Faleminderit shumë. Do lutëm shumë se jemi në urgjensë. Një minutë. Alo, alo. Moj shoqe, të lutëm shumë, interesohen se nuk t'i gjohet. Ju lutëm, ku shkoni, ku shkoni? Do flasim e babin tonë me hidrocentralin. Kili nga ju, Gjergji? Leri, leri, Teuta, se është familja e Daliut. Mera i të lemë. Alo, babi, si e? Të kam gjanë, kur do vish? Qysh ma fa një sekundë se kam i parësi. Kur do? Alo, babi, si jeni? Shpesit mirë, mirë. Jo, baba, kam i parësi për ty. Jo. Lerta? Shumë mirë, po ti? Si? I more biletat për turizm? Po, besoj djerë në atë kohë projektin e kam baruar. Që të bësh? Tani të gjithat e lashet në betën ty. Po jam me punë këtu. Po ti si shkon? Nga shpia si ke mirë? Po ata të mi ti ke parë? Bëjë të falat gjithve. Miro pafshim. Natën. Moj ku, a, mirë. Mezi e gjeta, urdra. More Pertef. Po qëfar të kërkova unë? Po jam. Po kjo është sot buke, More Pertef, e ndrite, sot e ndrite, në mbaj. E, po di unë se ku e vëtja për gjatë. Osi, Zana, hape pak derën. Drita fali është. O, fali, hajde, fali, hajde, fali, hajde, fali, hajde, fali, hajde, fali. Gëzuar ditë linë, prave. Faleminderit. O, sa gjë e bukur, mi serdhe. Mami, si që ka sen të gjipar? Kur dorë? O, të ke qenë, mami. Po pse e harxuar o falë? O, që është e fjalë, gëzuar ditë linë e të bëhet 100 vjeqe. Faleminderit. Hajde, urdhra. Urdhra, ullu. Zërbë. Ullu, palë. Sa të pregatisë unë darkën, ti mos u mërzit. Ri bëj shoqëri palit, se sot në knaqe. Po kjo? E, o, që i thua ti kësaj? Tani që duhet t'jap shëmblën e mirë një shoku se si duhet ndihmuar grua, ti po me galoja. Po kjo. A, po çe puna këtu, un jam gati që tani. E shikon, na erdhi forca të reja grua. Faleminderit fal, po mjaft e kemi për tefin për nga Teresa. Hajde nisi tash. Skeçi bën. Sa e bukur që janë ka, shumë e bukur. Këtë vore këtu. E shikon? Po po, e di.
Sana, që kuptim ka fjala relike? Shtu kujtua, Pali. Shiko, nga dolet ju tregojnë kovaçanat që mbeten në muzera si relike. Tregon shtëpia e vogël në Tiranë, e vogël si kaike. Po ja, këtu merë kuptimin e një diçkaje që ruhet si kujtim. Dhe me kalimin e kohës, merë vlera të reja. Pëlqen poezia, Pali? Unë me qifteli dhe kangë jam rritë. Ka lautar që din përmëndësh me mira vargje. Ajde, gjuar! Ajde, gjuar! Ajde, gjuar! Ajde, gjuar! Ajde, lule, lule! Ja, ja, si, gjuar! Që lishë bërshë! E zana, more, po të panin more, ku se i kërkuam, se gjetëm e se gjetëm? Ja ku është pali? Ku? Ku ja? Hajde, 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 Natë në mirë. Ishte fronzi vërshet. Jemi, përse nuk shkruan poezi? Pse, kolloj është të shkruash poezi? Pasaj vargje shkruajnë ata që dashurojnë. Gimi lere kunjat. Ti bëj se duash, vëlla, po mos arro se kam rregulluar me shokët të bëjmë një dhurat me pesh. E po zgjatë shumë. U prishet mendja atyre të bëjnë një dyzyn me pjata dhurat dhe mbyllin këtë muhabet. E po, natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Herë. Po ti palë. Ore, po fleja po nuk fleja, inxhinjer. Po ka kaluar mes i natës, brebu. Kush po flet? Tamam ti që ke punuar ditë e natë. Projekti i shinave të tunelit për turbinën e parë. E pas keni mbaruar? Jo plotësisht. Ky është vetëm një detaj në krahasim me pjesët e tjera. Ndizë. Të rritë nëra. Po pjesën tjetër, kur do të mbarosh, inxhinjer? Po vjen rralla e tubave çelikut? Ka ca vështirësia, vëlla. Po kërkoj ndihmë Daliut. Ai inxhinier nuk është, po ka qenë pesë hidrocentrale. E di si është puna, Pal. Këtu nuk është fjala për përvojë praktik. Këtu duhen kalkulime, llogaritje. Unë thash gjanë mos Daliu për tefi, mund ndihmonte. Kafja. Unë am barë, Pal. Erdhe që erdhe, inxhinjer. Nuk të besoj, e? Prit. Për ne mos ki halë. Qentinat marri në fund qësonde. Ja dhe betonimi u bë. Tuneli pre tubët e qelikut. Jo, mëre, Pal. Ka mal tjetër. Galeria pranë më duket me e përshtasme për tubët. Tremdhjet një mdhjet. Mirë. Tremdhjet dë mdhjet. Grijepa. Grijepa. Ja, përke. Në regull? Gota në regull pak majtas. Gota në regull pak majtas. A, për te, si vete pune atyre trekat e segmenteve bashkë? E studiova të punë. Po?
Makinat injektuset betonit mundet përdoren shumë mirë për betonimin e 7-8 segmenteve njerësh. Do të dhe më tepë. Shumë mirë, se koha spret, prandaj. Mirë, po na pengon kryesorja. Çfarë? Galeria A është e papërshtatshme për futjen e tubave të shelnikëve. Jo. Rruga ndaj shumë e prishur. Dize. Dhe mi shikojmë bashkë. Për ata erdha. E shikojmë mirë bashkë. Vazhdoni punën. Deri këtu s'më duket edhe aq keq rruga për tesh. Ë? Shkojmë më tej. Këtu qenë ka ngushtuar. Po. Po ka mundësi zgjerimi, apo jo? Nuk është vetëm zgjerimi, Dali. Por këthesat e forta. Po. Pastaj pendenca. Këtu është vështirë të kalojnë. Pesha të rënda me dimensionet të mëdha. T'ja themi lullëzimi sa më parë. Puna mbarë të gjithëve. Mbarë paqë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Si e? Mirë faleminderit, ju mirë. Sa mirë se erdhe për tef. E lullëzim. Edhe ca ditë projekti do t'jetë gati. Më falë. Faleminderit, sa po shojtë. E di si është puna, lullëzim. Galeria që është saktuar për futjen e tubave çelnik ta, është e papërshtatshme. Nuk ju kuptoj. E kam fjalën për në galerina. Aty ku bëre matit. Ta mama jo është përsaktuar në projekt? E di, por tereni aty ka ndryshuar shumë tani. Transportimi peshave të rënda paraqet shumë rreziqe. Kurse në kushtet e reja galeria C është më e përshtatshme. Rruga është më e shkurtër dhe më e mirë. Unë nuk kam ardhur për rrugët këtu. Kam ardhur detajoj projektin. Segmentet i marë ndërzim të gryke galerisë. Qështja duhet parë në tërësi, lullëzim. Dhe është një qështje shumë serioze. A i kuptoni? A i kuptoni që këmë mëndi mërësën tërë punën e bërë deri tani? Dhe gjë për tef. Unë kohën e kam të logaritur. E di, lullëzim. Kryesorja tani është turbina. Drita. Mendoj pak. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Datë rrugë mordialë është vështirë. Vërtet që ne imi mësuar të ecim rrugë pa rrugë, si thatë ju. Por tubat e qelikut janë shumë të rënda dhe shumë kaba. Po pse u staloni, rruga e gurorës mos është më e mirë? E gurorë mordial ngarkojnë gurë e jo makineri. Unë them se ne mund t'ja dalim kësaj pune, inxhinier. Fol Fatmir. Ne kemi transportuar një vinç të rënd në rrugë të tilla që nuk kalojnë as dritë, si i thon fjalës. Dalër, dalë, po bëhet bishti më rënd se që pari. Vinçin vërtet e transportove ti. Por rrugë tjetër atje nuk kish. Dhe ai duhet qurë atje brenda 24 orëve. Se cili nga ne do t'a kryen të atë punë, e jo vetëm ti. Dhe tani nuk ka rrugë tjetër, Gjaloni. Këtë të thoshe që në fillim, se nuk ka rrugë tjetër. Me gjithë ato kthesat duhen parë. Ato duhen forcuar dhe zgjeruar. Drejtus të. Të më thënë, po zgjeruan kthesat, nuk ka rrezik. Nuk ka rrezik. Faleminderit shumë, Gjaloni, faleminderit shumë. Na, prit, merë mushaman. Hajt, faleminderit e miru pafshim, Gjaloni. Ja tjeta. Gjullëzim, hajt se përqajun. Për tef. Ja tjeta, Fatmir. Ej, Fatmir.
për të. Halo, Zil. Sa mirë që u takuam. Tani sa po ndave me Gjalonin, me Fatmirin, me tjertë, ajo pendenca e më the thash, nuk është gjë, pra ne mos u shqetëso. Dëgjoj, inxhinier. Do bëj një mirë të vinje ta shikoj një vetë rrugën. Unë them se do bindesh. Mor shok, a i kupton se kjo kërkon logaritje dhe kohë. Dhe t'i bjem shkurt. Lulzim luari nuk kanë nërmën t'i futet një punë e tilë për ma t'i për këtë rrugë. Mos unë zë. Se gjithë një kështu me këm të para. Propozimi ka lidhje me njojën e terenit. Ne po t'na shpjesh në mes të natës dhe me sëmbyllë razi, gurë më gurë ecim. Si tua ti, Blerta. Fol, Blerta. Fol. Par shokun dali. Kengurore e ke. Bom bom. Sokol. E ke pashë shokun dali? Shkoj mbledhi. Në sallë? Po. Shnajt, faleminderit. Hajt mirë pas. Shoku dali. Shoku sekretar. A, më falë. Shoku dali. Ju lutem që janë të nërëshime që më kërkon ka që papritur në projekt. Mosë ngut. Mosë rmeot janë. Ti e din që gjatë ndërtimit të kësaj vepre të projektuar nga vetë ne, e që ndofta i ka të rralla shoqin në botë, nga përvoje e grumbulluar dhe vetë terreni, vazhdimisht kanë dalë sugjerime dhe propozime me vlerat më dha, apo jo? Më falë, por që të keqë ka të shikosh galerin tjetër. Biroja e organizatës bazë partisë, mendon që të lohesh, të shikosh, e dim që ke dhe dasmë, po t'je shi bindun që nuk do të pengojmë. Më falë një shoku dali, nuk e kam aty fjalin. E po, elbete, njërzimi, apo jo? Shoku dali! Erda, një minut. Me ndërimin galeris, ne evitojmë rreziqet, evitojmë kohë dhe ulim shpenzimet. Dhe kjo ka shumë rëndësi për ne, o Luli. Veçanërisht në kushtet aktuale, kur ne po e ndërtojmë krejtësisht me forcat tona veprën. Këtë mos e harro. Tani më falë më presin. A, Luli, eja të kunë sonte. Kam të roftë. Pim nga i gotë, rrimë, bizelojmë, mirë? Mirarqë. Lere, brigadirë, se nuk kemi nevoj për... Lec, pa, lec, kam unë nevoj për ju. Po kjo është te për e rëndë për moshën të uaj, brigadirë. Shiko, shiko. Orë ti qunë, mos ke nërmen të nëzjesh në pension,
Po kjo është punë, mure pal. E punë është nër gjeret më të bukurët që ka jetë, po ecë. Të një tjeta, ingjiner. Të një tjeta, shoku Dali. Që kemi? Ja, mirë. Si dhe në punët, ingjiner? Erdha të shikoj galerinë e re që propozuat ju. Aha. Rini, punë mbarë. E zana, e orë që unë, si dhe në matje? Oh, shoku Dali në parë si bumëre, mirë, mirë, shumë mirë. Ashtu dhe, ju lumë. Mbaruat, ingjiner? Mbarova, shoku Dali. Ashtu dhe, asbresim këtej poshtë tunelit? Po, dalje është mafër këtej. Esim, esim këtej. Kantjere e kaktët mirë. Pa bërë dy herë të njëtën rrugë, dela të kudo. Ajë miru papshim. Në mbarë shuna. Puna marë shuna. Që kemi beko? Si shkon? Si. Elbete. Projekti rëtëpat tjetër. Në bukur. Shkojmë ingjiner. Erdo. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Si shkojnë punë të ingjiner? Si të më shoku Dali. Ndërimi galeris nuk e zgje e pakët. Po mirë, shfar halike? E di si është puna, shoku Dali. Galeria re më shqetson për kohën e humbur, për shpenzimet. I kam bërë llogaritje disa herë. Kësh puna vetëm tek llogarit, Luli. Këtu ka kaq projektues, zbatues, punëtor të kualifikuar, që nga praktika kanë fituar një përvojë të madhe. Mos u mbyllën vetvete. Këshillohem me ta. Por, po. Kujdes më në shokë, më adhash. Ashtu. Zana, po ti këtu. Kërkoj inxhinier për tefin. Shiko mos e ke te kantieri i lumit. O, kush na pas ka ardhur, pa ti hajde më drenushe, hajde. Apo nuk e thash mirë pal. Iko e lidh shkulli rënje tutje, lere vajzën të shikoj njerë, por iku në thesh salatorve. Qfar for iku pa? Urdhra, Zana, urdhra. Kudo është dore gimi, Zana? Mm-hmm. Propozimet konkrete i ka bërë pali, ndërsa unë kam zbatuar vetë murdhrat e tia. Faleminderit. Presim tjetër. Më mirë shkojmë në këmbë. Një qenë do të bëhet, pse jo palë? Bukur. Po ne jemi prapa. Saldatorët gjithmonë të abelt nderit kanë qenë ti pse ankohesh?
projektet e sektorit ton po na bën penges. Nuk bën mirë që flet kështu për lulësimin. Ai punon natë e ditë. Puna është se galeria e re duhet zgjeruar. Pastaj çfarë ka ai këtu? Dhe Jozan, në qytet ju keni rrugë të asfaltuar. Bieshi apo të borë, njerëzit esin në të njëjtën rrugë. Ne malësorët e kemi ndryshe. I bëjmë ose më të shkurtra, ose më të tërthorta, si pas rastit. Në dimër për shumë kafshët me ngarkesë të rëndë, nuk i qojmë në monopate shumë të pjerta, sepse bara e rëndë i gremis ato. Po që lidhje ka kjo me projektin, Pan? Sepse dhe kantieri është si rrugë dhe malësis. Aty kush gropë sot nesër bëhet mal. Një shteg që të nxjerrë duhet këtë. Unë e kam vranë mandi për tubat, por nuk e di nëse do të dalë gjapo jo. Se nuk ja thua gjitha këto inxhinierit? Kreshnik, me matë t'je propozoi inxhinieri, korrigjimet e galeris zënë një volum më të vogël. A kishë ndonjë gabim në matët e para? Shne, ti jesh inxhinieri. Nuk bëri matit nga pikat më të ulta, si që pëmne, po mori pikat më të larta. Si veza famsh me Kolombit. Është i zgjua lulzimi. Tja japim? Mirë. Inxhinier, Porto. Me sa duket ja hodhëm galeris. Të mos mutemi, Kreshnik. Nga do që të vërtitesh, galeria do zgjeruar. Pra ne unë them, të ngulim këmbë të galeria. Si përfundim, shok, këto diskutime mua nuk ma mushin nëndën. Janë thjesht dëshira, më rëshok, nuk ka zgje konkrete. Ne shpesh kemi biseduar bashkë, inxhinier, por propozimet e mija ti ke marr lehtë, sepse ngutesh. Dhe gjithnjë mbetë e robi variantit parë pa e lidhur me terenin konkret. Nuk është të vërtet faktet flasin ndryshe. Si pas variantit të ri, shok, betonimi tubave nuk do të bëhet segment pas segmenti si që parashikuar, po si pas propozimit tubaj, inxhinier. Kjo është një gjë fare vogël, mor, ti luli. Ne hallin e kemi tek galeria C. Ti nuk shef asnjë mundësi ndrimi? Jo, shoku sekretar. Unë e studiova galerince, edhe zgjerimi saj më duket i papranueshëm. Po kjo punë do të kërkonte kohë dhe shpenzime të mëdha, më shok. Apo jo, zonë? Ashtu është, inxhinier. Olo, Kreshnik. Ashtu është, inxhinier. Duhet të peshojmë leverdin e dy varianteve, shok. Afërsi shpenzimet janë të barabarta. Si për zgjerimin e rrugës, ashtu dhe të galerisë. Jo, të lutem. Shpenzimet për zgjerimin e galerisë janë më të mëdha. Të lutem, mos më ndërpre. Edhe po u zgjerua rruga prap ka rrezik. Se mund të sjellim deformime në segmentet e çelnikut dhe nuk ka mundësi korrigjimi në tunel. Kjo është rrezikshme. Dhe ka shumë rëndësi, inxhinier. Por unë mendoj që mund të ketë rrugë të tjera. E pa tjetër duhet të ketë rrugë të tjera. Apo jo, më rëshoj? Kështu mendoj edhe unë, shumë. Po në mbetën sytë të tavani galerisë. He pak. Unë, bashkë me shokët, kemi menduar. Po si kur të ulim bazamentin metalik të segmenteve. Ullje e bazamentit, shmangë zgjerimin e galeris. Ne shokët, njërë. Për të. Kemi mbledhur dhe kemi rraur gjere gjere. Po pali nuk e ka parasysh as diametrin, as malsin e segmenteve. Ullje e bazamentit. Do të na hapte shumë probleme, forca, pesha, tërheqja. Janë gjëra që ti di më mirë se unë. Ti mund të kesh të drejtë, Lulzim. Por propozimi i palit nuk është pa gjë. Ne më shok, shtu e kemi menduar. Bilejmi lodhur për këtë punë. Propozimi i palit duket me vlerë. Po. E mua më duket se ky është shtegu që ne kërkojmë. Prandaj inxhinier Lulzimi. Inxhinier për tetë. Bashkoheni kokë me kokë me palin e me shokë, e zgjidheni kërqeshtin.
A e kemi të rritë, mërë shumë. Alo, Tirana, jemi një zërë centrali, ju lutem drejtorin e projektit. Alo, drejtoria projektit, jam Lulzim Luari, ju lutem kërkoj shokun agron. Lulzim, Lusi jam, Lusi. Po shoku agron nuk është këtu. Jo. Bëj rjedhën më të fuqishme. Nuk është Lulzim. Si? Ka shkuar në tunelet e Ekurudhës. Nuk e di kur kthehet. Dëgjo. Lulzim. Shoku agron ka lënë porosi që projektin para se t'ja dorëzosë zbatimit duhet ta shikoj ai vet. Dëgjon. Po. E ke diskutuar me punëtorët? Aq më mirë. Mirë. Hiç mos ki mëra. Aq që të mira, Luzin. Ja tjetër. Ja tjetër. E, më lulli, qëfar ka këtu për të fyrë? Jo kemi fyrë, Beku. Mendin e kam tek propozimi i palit. Do të në fusën të lashe. Vërtet mundet të nëzirë të lashe, por propozimi më duk interesant. Ashtu është të bëla. Por kam frikë se këta zbatusit jepin shumë pas empirizmit. Kapin nga praktika. Si me ndonë ti? Mos ne gjithë projektuesve të tjerë punën në kanë shkuar vaj, nga propozimet e zbatuesve, bile dhe nga shumë punëtorë të thjeshtë, në projektin e digës u bën sa e sa ndryshime, që sollën kursime me vlera të mëdha, bile dhe shpejtuan punimet. Nesë, shkojmë? Lulzim, kemi marrë bileta për shfaqje, do të vini? E, i falem meri që koni jo. Unë do të punoj. Miru pafë. Rizana si e? Qemi? Ata i ke pa? Jo. Hadi. Kam pa në parë. Hajde vim se pëshë di kur vin ata. Gjuna që nuk erdhen. Janë të përtefi dhe palit. E di, ata më ndërkuan. Bedele? Zana, kote zjatë punu me palit. Ska kuptim. Unë ndjej ti do vetëm në shtetja, po jo. Nështë.
Hajde, ndre. Jam barova. Hajde një dhe ju të tjerët. Ju të dy do mereni mendesjen e minave. Kuptuat? Po. Kurse ti ndre, shkollej më radali unë bashkë me shokët. Mirë. Vazhdoni. Shoku Dali, vazhdoni më vonë. Kaloni para ju se erdhën. Në ballë kam mbetur vetëm zemtar. Mirë, shkon. Hajde ri shok, deri në punë. O bojën. E shikon, duhet të nguar mirë se ka presion të madh. Hajde, më vonë e pastrojmë. Pse e bënin ndezjen e minave me fitil dhe jo me plasje elektrike? Informacioni shkëmbor është i dobët, më inxhinier. Mirë, atë, mirë. Urdo, shumë dalin, ndisë një. Po. Në ashtu ishte. Të rritë nera. Ska, përse. More, po inë që një luzin. Qfar? Kur punonim atje tek beton, hece e pash, pastaj më humi nga sy. Po kërë zdo këtu. Mos ka ardhur për të parë vendin e seksionit Ingës. Si? Minat! Po, po, po. Minat i Neza! Kusën për tem! Për tem! Gjëndroni! Ja këtu. Po je marbur. Si e? Mirë. Pa lagim, e? Pa tjetër, pa tjetër do t'a lagim. Kam darkën e lam të mirës. Pa? Pa kapeshti. Nuk të zënë rota të dhe. Darkën e lam të mirës? Aha. Po që shkët darkën e lam të mirës? Po, projektin e Marova, po? Nesër nisem për Tiranë. Me këtë rast thash t'a lagim njëherë. A jo. Na takone të organizojmë të darkë. Do t'bizetoj dhe me shokët. Të lutëm, arsyn e kam unë. Po pse? Martohem, mërë burë. Martohesh? Atëherë ndryshon puna. E po, të trashëgosh dhe jetë lumtur. Faleminderit edhe në tangën. Të pëlqenë? Një gjatë në Tiranë do të më shosh ti? Pa tjetër. Unë të sola, unë do të shoj përsëri. Shumë mirë. Hajtë mirë pafshi. Mirë pafshi. Më falë. Alo, Tirana? Jam unë, Lërdin. Jeni ju shoku kërë një njerë. Po, po. E pas projektin.
gjëra ja lëm përgjysëm. Po, po, përgjysëm. Një shembull. Ja një minutë. Në galerinë së, ja lëm disa gjëra pa përfunduar. Çdo të thotë kjo është ideja Pertefit. Dhe prandaj e keni vënë ju në klapa se këto gjëra mund t'i bëj Pertefi vet? Si? Jo, shoku Lulzim, nuk është mirë kështu. Sigurisht ai i bën, i ka të qarta, bile shumë të qarta. Po këto gjëra duhet i bëni vet ju. Ju kuptoj. Natën e mirë. Alo? Inxhinier, më vjen keq, po linja me Tiranën nuk punon. Faleminderit, Marta. Natën e mirë. Pa tjetër po të vendosu prita. Ti izolohet sallën nga ujrat. Ko e keqi. Agim, largoni me njërë eskavatorin 4 metro kush. Makinat e rënda. Të njoftohet transporti për makinat e rënda që të mbrojë prita. Inxhinier, është prerë energjia elektrike. Brigada elektrike nga dishmërit plot. Dhe të evitoj me njërë defektin. Nisho! Largoni, apa qua. Qimento duhet, qimento duhet ali, qimento. Kërkoni me gazinjeri. Forconi pritën atje me qimento, o burrani! Forconi pritën me ploqe betoni dhe kapo qeliku! Drejke! Drejke ti! O burrani! Hajde, djema! Abe, kapër! Jep, jep! Kujtës! Dino, ku vajti? Qen ka me palin. Kec, kec edhe pa, kec. Pal, që bëjnë shtu, ore?
për motopompat, brigadier. A u futu në ujë, nuk bëhet. Ecë, ecë edhe pa. Ule! Ule! E ma tepër! Deri sa takoj kra ujrat, a merr vesh? Ule! Ecë, ecë! Aty! Mos u shqetëso, zëna. Diçka ka, prandaj shkuan atje. Si është puna? Jam bllokuar tubat e motopampave. Drita. Ta thash një herë. Me kujtes, pal. Me kujtes. Tubat i zhbllokova të gjitha. Guardian, kontrolloni kablin elektrik! Hajde. Jepi. Hajde. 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 Tamara mia. Takoni correnti in diema. Hajde, hajde, hajde. Porri prav, se është turp. Maje, maje, pal, se të më ngrof. Hajde, këtë janë. Hajde, ngrofë. E shikon bas, nuk kanë shku të ndrohen, e të flenë për potahen. Ta mamë si partizanët në kohën pas betejës. Kohë e hapishme veç, me i përpjek bash dy manet, e me i bajt sobe, me i nalë drinin e me i marë dritën, pa i veç partia mundi me i banket pune i kofshin fajnë. E ty t'lumë gojë. Mirë të lejatë. O bas, a i shikon këtë inxinjeri, ka u të gjatë për të bërë. E për e të nusje, do të martohet. A i për e hari kjozë. Pa futu në frasin tasë. Po kullaj e ja punë, bat, s'kemi kohë për tasët. On do t'nisem në Tiran të akoj shoku në gronë për projektet. Për logaritjet, bisedova me kryu inxinjerin. Ato do t'i bëj unë. Nuk është gjë e madhe. Jo, për def. On do t'kthejmë. Projektin do t'a mbarojmë bashkë. Luli, kjo shenjë plage të ka hije, të bënë më burë. Për kundërzi, në këshillin teknik ka shumë shok që e vlerësojnë dhe e çmojnë punën tuaj. Urdhër. Ju lutem, profesor. Shoku Agron, ju thatë fjalë shumë të mire në adresën time.
Në vërtet, projekti nuk është i imi. Ai është i Dali Bulkut, inxhinier për tefit palit. Nuk besoj të kenë detyruar. Ju kanë bindur. Kështu? Kështu, profesor. Këtu që në rëndzaten felbi asaj që zgjidhja është e mirë. Plotësisht racionale dhe me vlera, sepse është mbështetur në mënimin krijues të shumë e shumë njerëzve me përvojë atje, në vend. S'ka dyshim, vështirësitë më të mëdha ne i kemi ndeshur, di, në tunelet, në pendën e betonit ku çdo gjë ka një rëndësi të veçantë. Ju mund të shkruani për këtë fush një artikull në revistën Projekti, një artikull shkencor. Ky hidrocentral është në atë paktit në botë në tipin e vetë. Keni plotësisht drejt, shoku agron. Ti e di mirë se për shumë probleme nuk kemi gjetur përgjigje në literaturën botërore. E bëm duke u mbështetur në përvojën dhe me forcat tona. Revizionistët kënes për qëllimet e tyre armiqësore në Tajvanit tonë, me pretekste të ndryshme dhe absurde, gulën kam që ky hidrocentral të mos ndërtoj. Por ne u adozim kartët në duar dhe po e ndërtojmë me sukses këtë vepër mallështore. O, Blerta, përse nuk më thatë se ishe me të fejuar? Mirë se ardhët. Na falë Blerta që të vënu me këto punë tona. Hidrocentrali është i gjithve, shoku agron. E drejt, shumë e drejt. A, për pak harrova. Kërkesa juaj u aprovua. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim, Lulzim. Miru pafshim, shoku agron. Miru pafshim. Shkoj. Ju lutem një akullore dhe një aranqatë. Faleminderit. Hajde Nardi, 5 akullore Nardi. 5. Luli, pas nesër nisem, ja? Nuk më durohet sa ta shikoj Sarandën. Luli, po ti çfarë ke kështu? Mua më duket sikur nuk gëzohesh fare që do ikim pas nesër. Blert. Sikur ta shtyj. Çfarë? Çdo më thon kjo më Luli. Ne kemi zënë dhe vendet. Ti ke mbaruar punë apo jo? Jo plotësisht. Si? Unë do të kthejm patjetër në hidrocentral. Do me thënë kjo është ajo kërkesa që të është aprovuar. Blerta po prit, të mire mi vesh. Unë kam detyrime, karshi shokë, dhe këthimi im është i domës dushëm. Blerta. Diga është një mali vërtet, por ndryshe nga malet e tjerë, ajo nuk është ndërtuar vetëm me kur, por me djerës, me andra, me shqetësime, me dashuri. Po, Blerta, po. Diga e dritës dhe e andrave. Lulli.